Përshëndetje teleshikues të nderuar. Siguria dhe aktualiteti politik Kosovë, teme debatit të sonshëm. Me ne dhe me ju, dy deputet Kuvendit Kosovës. Është Fatmir Xhelili nga PDK-ja dhe Haxhi Shala nga Nisma. Në këtë emision ka qenë e ftuar edhe zonja Drita Millaku, megjithatë në momentin e fundit për shkaqe objektive nuk mori pjesë. Pra mirë se na keni ardhur. Mirë se vjen. Zoti Xhelili, a ka krizë institucionale? Megjithatë, kur them krizë institucionale, e referohem edhe bllokadës dje dhe sot, po e quaj bllokadë mos miratimi i buxhetit Kuvendit Kosovës. Jo, nuk mendoj që ka krizë institucionale. Çështja e mos ekzistimit të numrave të nevojshëm për votimin e dieshëm nënkupton neglizhencë pak në shtat partisë në pushtet. 2-3 deputet kanë qenë zyrtarisht në rrugë në shtetet mike me detyra dhe mungesa atyne u ka shpërdar pak prej opozitës. Unë besoj që buxheti është në ligj, që ligji për buxhet është i domosdoshëm për vazhdimin e funksionimit të shtetit, po janë parametra lejues këto që ndodhen edhe besoj që ka kohë të mjaftueshme dhe të volitshme për të votuar buxheti. Me kthimin e deputetëve tonë të koalicionit prej votimeve zyrtare, besoj që dillen, jo besoj, po më bindem që dillen dhe kaloj buxheti. Edhe ju, zoti Shala, do thotë nuk pajtoheni se ka krizë apo skenar të caktuar? Unë jam i mendim se kur doktori nuk ka krizë institucionale, ka mungesë të numrave që është e natyrshme. Edhe në qeverinë e kaluar ka pas mbi edhe deputet në pozitë, po shpesh herë ka ndodhur që s'ka pas numra për të vazhduar ose për të votuar, por ajo që më mbërngos se në Kuvendin e Kosovës e dim si çdo herë për çështje madhore, çështje buxheti, ligje, asnjëherë nuk kanë kthyer opozitë, po çdo herë kanë votuar edhe opozita. Këtë radhë ndodhi një praktikë tjetër të mungesë të numra, opozita e shfrytëzoi edhe nuk mor pjesë në votime, kështu që nuk kaloi dje buxheti, që besoj që në ditën e diele do të kalon edhe nuk mund të themi që ka krizë ekonomike, vetëm po thehen disa metoda të mira që ka pasur deri tash Kuvendi i Kosovës. Është një të praktikuar ato të cilat kanë qenë deri më tash, që gjithçka shkaon shërbim qytetarëve, mos ketë opozit. Opozita ka hapësirë të hap tema të ndryshme për të treguar si opozitarizmin në parlamentin tonë. Zoti Xhelili, dielën e shes si opcion i arsyeshëm, i pranueshëm dhe do thotë i arrit shumë qëllimi? Është pak e pazakon, po është i arsyeshëm edhe është optimalisht e mundshme dhe do të realizohet. Deputetët e koalicionit faktikisht e plotësojnë numrin e cili është i mjaftueshëm për me kalu ligje për buxhetin. Ndoshta është në moment të i volitshëm e opozitës për me tregu një potencë politike dhe për kanë se me vetëdijsuar koalicionin e opozitës që ata janë të rëndësishëm vendimari. Sidoqoftë buxheti i xhedhve nuk është vetëm buxheti i opozitës, por edhe është buxheti i opozitës edhe buxhet në cilën bazohen funksionimi dhe shpërndarja e mjeteve financiare për funksionimin e instrumenteve të shtetit tonë, po edhe resorëve dhe sektorëve prej administratës publike, policisë, shëndetësisë, arsimit e tjerë, dilën do të votohet buxheti në lexim parë dhe normalisht që do të plotësohet me disa propozim amandamente që dalin ashtu edhe prej grupeve parlamentare dhe prej deputetëve. Përndryshe ju jeni edhe ju jeni kryetar i Komisionit për Siguri, ju jeni antar apo? Siguria në Kosovë. Sa ka pikrisht, edhe po flasin ngjarjet edhe aktualiteti politik ndikim pikrisht në sigurinë në Kosovë? Po mund të themi që siguria në Kosovë, edhe pse shpesh mediat bajnë një lloj fushate si gjëra siguria nuk, po siguria, ato pramasat që me thasë siguria nuk është e bresht, mund të konstatojmë se siguria është e mirë në vendin tonë për momentin, edhe pse ka lëvizje të ndryshme të vogla, po ato lëvizje të vogla apo individ nuk mund të aprishin sigurinë në Kosovë, sepse shteti nuk duhet të varet nga grupacionet apo njerëzit apo shërbime të ndryshme të cilat tentojnë ta orientojnë sigurinë ose ta qesin Kosovën si një vend jo i sigurt për qytetarët e vendit ose në opinionin e gjerë
Bashkimin Evropian, po prapë mund të themi që në Kosovë kemi një siguri jashtëzakonisht të mirë falë policisë Kosovës, institucioneve të sigurisë në Kosovë, të cilat janë jashtëzakonisht efikase në kryerjen e detyrave. Kështu që mund të themi lëshëm që Kosova ka një siguri të qëndrueshëm tashtë. Po, mirë, zoti Xhelili, arkitektura mbrojtësi sa i përket segmentit sigurisë, si funksionon, sa jeni të kënaqur dhe sa garanton siguri? Ju keni qenë do të thotë komisioni edhe në mandatin e kaluar, apo? Po, siguria në Kosovë me përdor terminologjinë profesionale për siguri është stabile, është e qëndrueshme. Fillimisht siguria bazike e integritetit edhe sigurisë së shtetit tonë bazohet në mekanizma më të fuqishëm botror për ruajtjen e këtij integriteti, që është mekanizmi i KFOR-it, faktikisht i aleancës NATO-s, që është një organizatë politiko-ushtarake më e fuqishme me thonë botë, dhe në këtë drejtim na jemi shumë komod. Besoj që edhe profesionalizmi, funksionaliteti dhe pjekuria e policisë tonë është një instrument i mjaftueshëm për siguri publike. Besoj që Kosova në prej shteteve të rralla ku në çdo periudhë kohore 24 orë mund qytetari me shëtit i lirë, gjë që nuk e sheh edhe në vendet ndoshta më të zhvilluara evropiane edhe më larg. Siguria është stabile dhe gjithherë instrumentet e shtetit tonë janë vigjilente dhe i bojnë vlerësimet e rreziqeve. Normalisht që ekzistojnë vlerësime që janë të qëndrueshme dhe në bazë vlerësimeve të rreziqeve që përpilohen edhe hartohen në fillim të viteve apo në fund të viteve, ato me kujdes për cilën. Muj me thonë që identifikimi i rreziqeve mbaret shpej shumë relacioneve dhe në politikën e brendshme, po edhe relacion Kosovës me politikën e jashtme. Ndoshta në prej rreziqeve momentalisht është bisedimet edhe dialogu me Serbinë, varet çfarë forme do të shkojë, varet ç'është do të zhvillohet edhe varet për asaj se sa do të zgjat. Ndoshta disa shtete, po edhe Serbia, janë të interesuar me majtë Kosovën jo stabile dhe me prezentu se në shtet ku ka potencial për me prodhu apo me gjeneru në jo stabilitet. Mirë po, besoj që funksionimi e instrumenteve të shtetit tonë dhe për cila me kujdes aktiviteteve të Serbisë, të Rusisë edhe shteteve jo dashamirëse të Kosovës është mekanizëm që kujdeset që Kosova tjetë stabile dhe të zhvilloj aktivitetet e veta dhe njerëz të jetojnë jetën e vetë dhe të angazhohen për përfitime ditore, personale edhe jetike. Qytetarët nuk e nin vetën të kërcënuar me lëviz në asnjë cep të Kosovës në këtë periudhë kohore. Ndoshta edhe situata e cila ka qenë në veri të Kosovës tash ka ndryshuar dhe lëvizja e lirë është edhe në atë pjesë. Shumë qytetarë dhe të entitetet shqiptarë qarkullojnë, bojnë tregti, kanë takime, po edhe ma nuk është befasi që edhe çdo ditë edhe në rrugë të Prishtinës po qyteteve të tjera i ndëgjat duke folë në gjuhën serbokrate, pjesëtarë të nacionalitetit serb dhe nacionalitetit. E përmend Veri në Mitrovicës, grupacione të cilat veprojnë, sfidojnë institucionet tona, nuk veprojnë sipas jush? Nuk besoj që janë grupacione që kanë mundësi me sfidu shtetin tonë, janë ashta grupacione që primari kanë aktivitetet kriminele, mbrapa aktiviteteve kriminele atëherë edhe janë ashta të lidhën me disa vija dhe politike në Serbi. Kështu që nuk shoh ndonjë rrezik potencial për aty në grupeve të marrë parasysh edhe prezencën e KFOR-it, po edhe pjekurinë edhe aftësinë e policisë tonë dhe segmenteve tjera të shtetit tonë për me vepru në situata në qoftë se ka nevojë. Zoti Shalla, si kryetari i komisionit, cilat janë kompetencat e juaj, sa jeni të informuar, a paralajmëroheni kur faktikisht Kosova, institucionet, segmentet e sigurisë kanë ndonjë informatë se mund të eskaloj situata? Apo cilat janë kompetencat konkrete? Kompetencat e komisioni jo është komisioni i sigurisë, po gjitha komisioni janë monitorimi i ligjeve ose zbatimi i ligjeve në qeveri. Nuk ka kompetenca ekzekutive apo por si do të qoftë në çështë ndonjë rast në ndonjë rast shpreh çështja specifike e sigurisë, ne si komision mund të aftojmë ministrin, drejtorin e policisë, ministrin e FSK-s, komandantin e FSK-s që të raportojnë dhe të jemi në
të informuar si komision lidhur me ngjarjet që mund të ndodhin apo që ka ndodhur më herët, çdo herë janë ftuar mekanizmat të cilat raportojnë para komisionit. Përndryshe komisioni nuk ka mision ekzekutiv, po ka vetëm monitorim të ligjeve të institucionet të sigurisë. Mu informoheni do të raste patjetër. Për gjithçka që aty ku intereson komisionin për ndonjë ngjarje, i ftojmë ministrat edhe komandantët si të policisë, si të FSK-s që të informojmë me atë rast. Ngjarjet. Mirë, zoti Xhelili, a ka strategji të sigurisë Kosova dhe me cilat shtete korespondon kjo strategji? Është marrë një model? E thatë ma herët me gjithatë shumë e interes do thotë sa mujmi parandalu. Ka Kosova strategji për siguri, ato zakonisht ripërtrien në periudat ndryshme kohore, mujnë me qanë në periudat 9 vjeqare, 2 vjeqare, 4 vjeqare tjerë. Për kundër strategjisë për siguri shtetënore se kombëtare të quaj, ekzistojnë edhe një mëri strategjisë tjera, cilat ja mundsojnë edhe edukimin, trajnimin, funksionalitetin dhe përsosjen e punës të instrumenteve të shtetit tonë, po edhe ndikojnë koordinimin e aktiviteteve të resorëve të ndryshme të shtetit tonë, cilat ndërlidhen në fushlamin e sigurisë, ku janë pyetje për shembull luftimi i llojeve të ndryshme të krimeve, prej atij krimit të organizuar, krimit të organizuar financiar, trafikimit me çani njerëzore, trafikimit me narkotik, parandalimi dhe luftimi i krimit, luftimi i terrorizmit, ku ka nevojë që të koordinohen aktivitetet pe pjesës parandalimit dhe te pjesa e luftimit drejt për drejt dhe pjesa e mbëshkimit. Muj me thonë që shteti jonë është i avancuar këtë drejtim, ka edhe planin e reagimit kombëtar, që është një plan që shtetet tjera në rajon nuk e kanë, që është i ndërlidhur drejt për drejt edhe me sistemin e menaxhimit të emergjencave civile. Tash po shihet posaçërisht kohët e fundit sa është i rëndësishëm ai plan kombëtar dhe sistemi për menaxhimin integruar të emergjencave, se edhe fatkeqësitë natyrore kanë ardhur me qenë edhe rrezik edhe kërcënim për sigurinë edhe për mirëqenien e qytetarëve edhe të vendit. Kështu që çdo ditë më shumë po vjen në shprehje se janë ndërtuar segmentet e sigurisë në mënyrë të volitshëm, fal angazhimit njerëzve që punojnë për këto struktura, apo edhe mendimin e faktorit ndërkombëtar prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës edhe Shteteve të Bashkimit Evropian, të cilat na kanë ndihmuar vazhdimisht në edukim, në trajnim edhe në përparim progresiv të këtyre strukturave. Besoj që shteti jonë ka fuqi më përballë me rreziqet cilat janë të evidentuar si rreziqet, po edhe me kanosit apo kërcimet eventuale që shkëna pas rast. Normalisht që shtetet e pjekura zhvillojnë edhe metodën e mbrojtjes të butë, ashtu të quajtur, ku mbrojtja e butë nënkupton instrumentet e shtetit tonë për siguri, po edhe marrëveshjet edhe mecit me ndërkombëtare që janë me shtetet strategjike. Dihet që Kosova ka një partneritet edhe një marrëveshje për bashkëpunim edhe për përkraje me Shtetet Bashkuara të Amerikës, që është esenciale për ndihmën tonë, qoftë në drejtim të zhvillimit të shtetit tonë dhe mekanizmat tonë, qoftë në drejtim të mbrojtjes së situata eventuale, dhe mbrojtja e butë është gjithherë më pak e kushtueshme. Buxheti i shtetit tonë e pam që është i vogël dhe na nuk kemi mundësi me investu në qoftë në armatim, qoftë në pajisje të shumë shtrejta, që edhe shtetet me buxhete 200-300 miliardë që kanë problem me pajis me teknologji të reja dhe me pajisje të reja tekniko-teknologjike po dhe armatim. Besoj që në rast kanosjeve ose rreziqeve eventuale do të kemi mbështetjen jo vetëm Shtetet Bashkuara të Amerikës, po edhe të NATO-s, edhe partnerëve strategjik evropian me të cilët kemi marrëdhënie të shkëlqyeshme, jo vetëm në fushën e sigurisë, po edhe në fusha tjera. Mirë, zoti Shala, komisioni juaj sa ka kredibilitet dhe a është i besueshëm gjithë një botë, një verifikim paraprakisht me të vinë edhe ato informata të cilët shpeshherë kanë peshë që nuk janë për opinion. Këtë drejtim, sa është i besueshëm? Po tash të flasun për besueshmërinë, ato janë të gjithë zgjedhur të
të qytetarëve në gjithë deputet. Do një verifikim tjetër nuk do? Po, ligji i verifikimit përcakton 3 vetë të cilët nuk kanë mund të ikin aty verifikimit presidenti, kryetari i parlamentit dhe kryeministri. Të tjerët janë të obliguar të gjithë të verifikohen nëse është nevoja. Nëse ky komision dëshiron të ketë qasje në dokumentat sekrete, atëherë është i domosdoshëm verifikimin te agjencioni AKI-s ose të departamenti i verifikimit që të kemi mundësi të kemi qasje në dokumentat sekrete. Nëse verifikimin nuk e kemi, atëherë ata deputetë të cilët nuk e kanë verifikim, institucionit të cilët i ka ato dokumenta ose në vitin një dokument si në polici, si në AKI, atëherë nuk mund të kemi qasje në dokumentat sekrete. Por nëse çdo kush që dëshiron të ketë nga komisioni apo nga parlamenti pa përjashtuar tash komisioni jonë ose ai, mirë është që të gjithë deputetët të kenë verifikimin dhe të kenë qasje në dokumentat sekrete të shtetit. Në moment që ka certifikatën e verifikimit nivelit 3, atëherë mund të ketë qasje në dokumentat sekrete të shtetit, atëherë ku intereson se jo çdo herë kush. Po, sigurisht. Po duhet me pas një arsye dhe të kërkohen dokumentat sekrete. Cili model i punës aplikohet në këtë komision? Po flasi, vetëm çështja e komunikimit me ta, apo edhe kur bëhen shkelje, kur bëhen devijime, deformime, a mirët komisioni juaj? Ne tash në komisionin, në këtë komisionin për herë të parë, tash kemi filluar të punojmë, mirëm me ligjet të cilat i ka sjellë Ministria e Punës së Brendshme, po në komisione mund të ketë ankesa të policisë, për shkak se ka bërë pa drejt, nga inspektoriati i policisë, apo ndonjë mekanizëm tjetër, edhe tani e rishqyqen atë ankesë komisionin, nëse është e rëndësishme që të mirëm me ato, atëherë ftojmë ministrin apo drejtorin e policisë, edhe t'ja shqysim si çështje. Por jo të mirëm ma tepër ose të mirëm, ose t'ja imponojmë institucionit për realizimin një kërkesit një qytetarit, një policit apo një qytetarit apo dikujt tjetër, po mund të diskutohen edhe ankesat e ndryshme në komision. Rastet e fundit përkatësisht në qeverinë më herë do të thotë, që ndodhen në KUVEND i ka shqyrtu komisioni ju, zotë Gjelili. Ju keni qenë edhe po flasë zërënës minister, apo me keni përvojnë këtë drejtim. Do thotë, si komunikon kjo? Në qenë një periudhë dhe zëvënës ministri i punëve të brendshme, pak sa për plotësim të njërive për punën e komisionit për mbikëqyrjet të Ministrisë punëve të brendshme, sigurisë dhe forcave të sigurisë, komisioni ka drejt me mbikëqyrje dhe me monitoru zbatimin e gjitha ligjeve që janë tresorit tonë, edhe në çdo kohë me paralajmërim apo paralajmërim mund me shku në gjitha këto institucione dhe me kërku prej dokumenteve ligjore, vendimeve deri te ato financiare. Komisioni nuk mirët drejt për drejt me informata operative të nivelit të parë, se nuk ka dhe arsye, mirë për nësofë se ka dyshime për një aktivitet jo ligjor, atër ka drejt me formu grupe punuse dhe grupet punuse mojnë formu qovë ndretimin hullumtus, qovë ndretimin hetimore dhe produktet e punës të aty në grupeve punuse determinohen me propozim kuvendit për vendime caktume, po edhe mujnë me shku ato të nivel të hetuesis, ka drejt edhe produktin e punës tonë, hetuesia me marrë me shfrytzu edhe me ngrit dyshime, kallëzime, edhe padi ndaj aty në qofë se konstaton që ato dyshime kanë bazë ligjore për mu ngrit ato dyshime. Kjo është mënyra e funksionimit të Komisionit Parlamentare dhe këtë qëndron edhe metodat demokratike e mbikëqyrjes të segmenteve sigurisë që ka qenë një prej metodave më të përfolura në shtetet socialiste dhe këtë dallon edhe është esenciale dhe diferenca mes shteteve demokratike ku kanë mundësi me monitoru punën e organeve ekzekutive të instrumenteve të sigurisë në krahasi me shtetet socialiste ku ajo ka qenë e pamundur. Inspektoriati i policisë, edhe këtu do thotë ju keni një mbikëqyrje apo do thotë po. Bashkëpunimi me këtë inspektoriat me gjithnjë keni parë, do thotë edhe në media kritikat mëdha shpesh herë bëhet për raste, ndoshta kanë herë edhe pa nevojë, po shumë herë edhe me arsye ndoshta. Tash inspektoriati e prokuroria ndo mekanizme si çdo herë nuk duhet fort mu livdu. Çdo herë do të konë shënjesër.
Ne kemi qenë vizitën e fundit e kemi pas në inspektorat, jemi njoftuar me punën e inspektoriatit, me gjithë drejtorat ata mekanizmat të cilat i ka inspektoriati. Unë besoj që inspektoriati duhet të forcohet ende për të pasur një polici të rregullt, i cila din të respekton ligjet dhe rregullat, edhe për të pas një polici i cila duhet të kënaqë edhe syrin e qytetarëve, duhet të forcojmë inspektoriatin e policisë. Unë besoj që inspektoriati ka luajtur një rol zakonisht pozitiv deri më tash, sepse çdo herë polici nuk duhet ta nin vetin sikur ata policia përpara ose milicia që kanë thënë unë jam polic dhe bëj gjithçka. Je polic, po je vetëm një zyrtar i shtetit që je i paguar për të kryer një mision të qelluar kur gjë më tepër. Për këtë arsye edhe inspektoriati duhet të jetë ende duhet të financohet në këtë inspektoriat, të forcohet jashtëzakonisht me kadra të mira profesionale, ku thamë me kadra profesionale, me duhet të ketë aty kadra profesionale që të jenë më të përgatitra se sa policia në profesionin e policisë, që ditë kërkon nga shkelet e policisë. Kemi një bashkëpunim jashtëzakonisht të mirë. A ditë ku ishim në vizitën për herë parë kam qenë në vizitë në këtë institucion, besoj që doktori ka qenë edhe më herët edhe ka qenë edhe pjesë e formimit të inspektorat Kosovë ka qenë zëvendës ministër, mund të edhe këtë në ndihmon pak, po unë kam qenë jashtëzakonisht i kënaqur, vetëm tash kam qeft që ky inspektorat ta kryejë më vetë tjetër inspektorat në mbikëqyrje të policisë në këtë rast. Mirë, Zoti Xhelili, na e dashëm se dashëm këtë policie kemi dhe duhet ta respektojmë skajshmërisht. Po flas segmentet e sigurisë në përgjithësi. Megjithatë, shpeshherë ka vërejtje për punën e tyre. Do thotë ata kanë forcën, apo megjithatë dikush duhet ta kontrollojë këtë forcë. Është e tepruar, do thotë ato janë kategorizime. Si person po flas përsëri për që keni pas kontakte, keni përvojë, si e vlerësoni këtë kontroll, kush e bën? Policia jonë është për me çmua dhe është për me dasht. Nuk është policia jonë për me dasht, besoj që është një prej segmenteve më të besueshme edhe në vlerësime dhe në përcaktimin e qytetarëve. Normalisht strukturat me një numër prej 8-9.000 njerëzve edhe kanë herë ka edhe ndonjë që edhe mund me deviju gjatë kryerjes detyrës edhe në shërbim. Besoj që mekanizmi kryesor i sigurisë tonë duhet me qenë qytetari dhe baza duhet me qenë të qytetarit. Qytetarët kur i besojnë instrumenteve të shtetit tonë, ndërto policisë dhe forcët sigurisë që janë dy për instrumenteve më të besueshme, atëherë normalisht që edhe sukseset e policia jonë nuk mungojnë edhe nuk do të mungojnë. Policia jonë është profilizuar në polici të suksesshme, muj me thonë pa dilema që është policia më e mirë në region edhe është jo vetëm mendimi imi, po është edhe vlerësim edhe të faktorëve ndërkombëtar, që të kanë pas edhe mekanizma edhe indikator mac për me dëshmu këto. Mbikëqyrja e përdorimit forcës normalisht që janë determinuar me ligjet tona dhe mënyra dhe përdorimi i forcës. Forca e shtetit është përmes forcës të policisë, edhe ajo forcë kur ka nevojë për të përdorur forca normalisht do të më kanë gjithëherë në proporcion me nevojën edhe me kushtet për përdorimin e asaj force. Çdo kush e tejkalon atë forcë dhe keq përdor atë forcë, atë normalisht që do të shkel ligjin dhe normalisht që do të përballet me ligjin. Instrumenti i inspektoratit policor është një instrument që ka obligime, përgjegjësi edhe më të gjëra se sa vetëm mbikëqyrja e përdorimit të forcës. Ajo bën inspektime të rregullta në policinë tonë për mënyrën e funksionalitetin e segmenteve të policisë, po edhe të policisë në tanë se i bën vlerësime, analiza, për cilave dalin edhe rekomandimet, edhe ato rekomandimet menaxhues të policisë normalisht që i shfrytëzojnë të mirën e përmirësimit të cilësisë të punës. Kur tejkalohen edhe ka raste edhe kur keq përdoret forca, është edhe mekanizëm që ka drejt ligjore për me i grumbullu faktet edhe për me orientu në drejtim të organeve drejtësisë për me shqiptu edhe shkallën e dëshkëshmërisë konform peshës së gabimeve. Besoj që instrumenti demokratik përpas inspektoratit dhe segmentit gjyqësor dhe prokurorial është edhe komisioni jonë. Komisioni jonë përbëhet prej deputetëve që unë du me besu edhe është i tillë që nuk ka relacione personale dhe individuale me individ, mirë po përçon edhe përvjon drejtën e qytetarit për me qenë i lirë, për mos më përdor forca ndaj tij pa arsye, pa ligj,
edhe jo proporcionale, gjithë atëherë në ato raste kur ka nevojë për përdorimin e forcës, besoj që trajnimet edhe edukimet e policisë tonë janë në drejtim që mos mu bazu gjithherë në forcë, po policia jonë edhe ka nërë sugjeron e këshillon e asje në ashtajnë shumë të ralla momentet. A ka raste oportune kur nuk ndërmer masa prandaj individëve se janë mbi ligjin? Përcaktimet janë tilla, edhe me siguri unë kisha pas dëshirë që policia jonë të ka përkrajen edhe fuqinë politike, se fuqinë ligjore ka, me marrë veprime dhe aktivitete kundër atyne që konsiderohen mbi ligjin, apo e konsiderojnë vetin ata mbi ligjin, edhe do të jam gjithherë edhe në çdo kohë për krasi edhe jetari i policisë tonë për me pas fuqinë politike edhe vullnetin politik të përkrahen prej politikës për me marrë ato veprime. Nështë është koha e fundit se koordinimi i aktiviteteve të policisë tonë bashkë me prokurorinë edhe gjyqësinë prodhojnë edhe rezultate të perceptueshme pozitivisht jo vetëm prej qytetarëve, po edhe prej faktorit ndërkombëtar. Është një prej kushteve elementare dhe esenciale tash këtë përgull kohore për pas demarkacionet që të shkojmë ato tjerë në procesin e integrimeve europiane, fillimisht procesin e liberalizimit e ato tjerë, po edhe normalisht kur unë nuk e konsideroj që kam nevojë as dëshirë me qenë mbi ligjin, atër nuk kisha pranuar që asnjë autoritet tjetër me qenë mbi ligjin. Sigurisht. Komisionet tilla homologe në rajon, keni vizituar vendet caktuara, po flas shtete ku ka pak një përvojë më të madhe në këtë drejtim? Po më herët komisionet çdo herë kanë takime, konferenca ndryshme me rajonin, po ne si komision deri tash kemi qenë në fushatë, aty tash veç i kemi shkruar një letër që të kemi një takim të përbashkët mes gjitha vendeve rajonale, në Maldëzi apo në Shqipëri apo në Kosovë, që dëshirojnë ato ose që binë dakord shtetet, sepse dihet që në Kosovë deri më tash ka hezitu të vjen komisionin nga shteti i fqinj, nga Serbia, mund të jetë edhe Malizia apo Shqipëria, edhe besoj që shumë shpejt do ta kemi një takim të përbashkët rajonal të gjitha komisionet për siguri që sepse është në interes të gjitha, sepse sado që mundohem ne ta kemi një siguri të mirë në vendin tonë, po që se nuk janë edhe fqinj të kenë sigurinë të njëjtë, nuk mund të kemi vetëm këtu. Për këtë arsye është e domosdoshme që të kemi një koordinim me të gjitha komisionet në rajon. Po se më lejoni të fjalë rreth kësaj, është shumë me rëndësi diplomacia parlamentare dhe kontaktet e drejt për drejta qoftë me komisionet homologe, qoftë me kolegët edhe për resoreve tjera, gjithherë janë ndikuese dyanshme edhe në drejtim të fitimit përvojës tonë prej atyre komisioneve, po edhe në drejtim të përcjelljes së përvojës tonë të komisionet e atyre shteteve. Na kem pas vizita në të kaluarën tilla në shtetet evropiane dhe përvoja që kemi fitu për aty në vizitave ka qenë edhe është shumë e çmueshme. Besoj se ta edhe kryetari i komisionit na do të vazhdojmë të vizitojmë edhe shtetet tjera, parlamentet tjera, po edhe komisionet. Mirë, Fatme, një pyetje pak përsëri, po ju referohem veç keni përvojë në këtë segmentin e sigurisë. Ka para po flasë indikacione dhe mbi të gjitha dikush edhe prezanton edhe ndoshta fakte apo gjysmë fakte në Kosovë. Shërbimi sërb funksionon, do të thotë shërbimi sërb kuptohet Serbia tenton destabilizimin e këtij vendit. A ka njerëz tillë në institucione që vërtet punojnë 2 anë, 3 anë, apo janë dyshim dhe në këtë drejtim komisioni duhet ta luajë, edhe komisioni juaj duhet ta luajë një rol? Ndihmë ju. Hapësira në Kosovë për veprimtarinë në shërbimeve informative dhe inteligjente ekziston. Besoj që edhe veprimtaria e shërbimit sërb në Kosovë është kanërë dhe perceptueshme. Unë momentalisht nuk jam në pozitë edhe në pozicion që mëj me pas informata drejt për drejta në këtë drejtim, mirë po përvoja që kom pas prej e shërbimit informativ të Kosovës ma ka mundësu për me hetuen në perceptim vizual kanërë ato lëvizje, po edhe aktivitetet e koordinume që bëhen në Kosovë dhe zakonisht ngjarjet që na kanë ndodhur para vendimeve shumë të rëndësishme për Kosovën në për institucionet ndërkombëtare deri prej vendimeve në Bruxelles deri në Kombën e Bashkuar, gjithherë kanë qenë determinuese dhe orientuese që ato kanë qenë ngjarje të zhvilluara dhe të planifikuara për me prezantu
shtetin tonë si të paoft për me organizu dhe si të paoft për me funksionu si shtet. Mirë po besoj që nështë ta në ditë do të keni mundësin me pas mësafer antarë të Komisionit për Inteligencë, cilët kanë informata matë shumë. Ata janë edhe matë informu momentalisht për këto aktivitete. Në Kosovë veprojnë shërbime ushtarake, janë 30 po thot legjitime, cilët bazë të misioneve tyre që i kanë. Janë gjitha mike dhe në këtë drejtim, opinioni juaj, zoti Shala? Po tash në moment që çdo shtet është me forcat ushtarake këtu me këfurin, në marrë bashkë me këtë strukturë të ushtarë, janë edhe pjesa e inteligjencës ushtarake. Po ata janë çdo herë në kontroll edhe në mbikëqyrje të shtetit vetë, njëkohësisht edhe të komandës së këfurit. Ka shërbime shumë, janë shërbime mike, të cilat punojnë edhe bashkëpunojnë me institucionet tona relevante, është AKI dhe shërbimet mbrana policisë cilat janë. Por ka edhe shërbime të shteteve jo mike, të cilat ndoshta edhe legalisht funksionojnë dhe kryejnë detyrë në shërbim të shtetit vetë me qëllime të caktuar të cilat sot janë, ose mund të themi që ndoshta edhe se kanë ndërprej hiç punën nga para lufta e deri më tash, por besoj që institucionet tona janë në mbikëqyrje dhe përderisa nuk arrin të krijojnë ndonjë tollovi ose ndonjë trazir, se ato jo mike vinë për këtë arsye, unë mendoj që institucionet tona të sigurisë janë para këtyre në parandalimin e rrezikeve të cilat mund të sjellin këto shërbime, të cilat vinë me caktime të ndryshme këtu. Kemi raste të cilat arrestimin e disa zyrtarëve RS në Kosovë më herët, ato pikërisht kanë qenë të vëzhguar nga AKI-ja dhe por ekzekutimin e tyre ka bërë policia e Kosovës, kështu që është një koordinim jashtëzakonisht i mirë institucioneve tona të sigurisë në këtë drejtim. Përderisa s'ndodh asgjë, mund të themi që institucionet tona janë në kryen e detyrës. Zoti Xhelili, përsëri ne i referohemi opinionit, apo na jemi pjesë e opinionit. Ma shumë kritikohet puna e shikut se sa e udhbes e shërbimeve sërbe. Ju e përmendet edhe më herët keni qenë pjesë e shikut, apo? Angazhimi konkret i juaj dhe puna e shikut. Kisha dashur për opinioni është me interes të di. Pyetja, më përgjegjës në pyetjen e parë që pse ma shumë shiku se udhba, nështë gjithëherë mos në rrit për punën edhe vërmëtarinë e shërbimeve inteligjente në kohë bashkohore. Shiku ka qenë një organizatë cila o krijuar me përfundimin e luftës dhe ka përdor metodologji bashkore dhe përëndimore të punës saj, nuk ka përdor metodologji të shteteve socialiste, ka bo edhe misticizmi që kriju i qëllim shumë rreth punës shikut, i orkestrum sigurisht prej qandrave jo dashamirëse, ndaj Kosovës të fillu prej Serbisë edhe tjerve, ka bo që më u perceptu gabimisht edhe pa drejt puna asë organizate. Unë besoj që do të vjen dita në ditë kur njerëz do të informohen edhe punën e mirëfillt edhe aktivitetet e mirëfillta të kësaj strukture që ka funksionuar rrethona nuk shumë të komplikume, kur kanë funksionuar 23-4 deri në 30 shërbime në Kosovë dhe gjithëherë ka pas mundësi me tregu veten edhe me dëshmu në aktivitetet që i ka zhvillu për me i amortizu, parandalu goditjet prej Serbisë edhe për me kriju një hapësirë të vëllësme edhe për shtetarët e Kosovës, por edhe për segmentet e sigurisë ndërkombëtare në Kosovë, edhe ka participuar dhe ka kontribuar edhe në luftë kundër fillimet e shtrirjes së rrjeteve të terrorizmit me tonë për drejt Kosovë dhe ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm. Me pushimin e punës të shërbimit informativ 2008 kur na edhe vendosëm me shu aktivitetin, ka qenë një aktivitet më me thonë në legjshëm se asnjë instancë ligjore dhe asnjë kodit penal të ligjet tjera nuk ka ndalu punën e shërbimit informativ, edhe pse ajo formua atëherë me vendim të qeverisë përkohshme. Moj me thonë që ata që e kritikojnë shërbimin informativ ma shumë edhe nuk interesohen për aktivitetet që i ka zhvillu sigurimi shtetënor i Serbisë, hajtë së paku po thëmë 6-7 vjet e fundit, duhet nga bëni pyetje të madhe vetë se pse e bëjnë pyetje. Do thotë burrin për punën që e keni bërë, angazhimin e juaj dhe mbështetja ndërkombëtare në këtë drejtim ka funksionuar mirë?
Po tash nuk më me thonë që mburëm, a nuk mburëm, se tash dikush tjetër do të me vlerësua aktivitetin tim në strukturë, unë besoj që kom punu mënyrë shumë përkushtume, mënyrë korrekte, mana sozave ligjore, njerëzore dhe morale, gjithherë të i marë parasysh edhe të i pas parasysh objektivat e interesit e shtetit tonë, Kosovës. Ka qenë kohë, ka qenë sakrificë, ka qenë mundim, ka qenë përkushtim, në punë pa orar, në punë edhe angazhim gjithherë delikat, i ndishëm edhe i kujdeshëm. Nuk është let me grumbullu informacion, nuk është let me pas qasjet e informacionit, nuk është let me qas njerëzve cilë disponojnë me informacion. Informacioni është fuqia e inteligencës. Informacioni është ajo arma që ta mundëson të me konë gjithherë në gjarje, ose me parapri edhe me pengu zhvillimin e ngjarjeve të këqija ndaj vendit, apo ndaj individëve, apo ndaj objekteve shtetit tonë dhe strukturave mike cilat kanë vepru në shtetin tonë. Me momentin e zhvillimit një të keqës, atë ndërpritet puna shërbimit dhe të regohet që s'ka qenë i suksesum, se mas një aktit terrorist, mas një vrasi, mas një sulmi, ma atë ndërpritet puna e shërbimit e informative dhe vazhdojnë puna e shërbimit hetimor të policisë dhe gjykatave dhe ase. Gjithherë njerëz të paramendojnë agencionet inteligente i krahasojnë me filmat e James Bondit edhe me filmat ku me armë dorë niqen me vetura shpejta. Jo, kryesore, objektiv, kryesore është qasja në informacion për parandalimin e rreziqeve ndaj shtetit. Kjo është roli i agencioneve tashme. Zoti Shala, jemi në fund të misionit me gjithate demarkacioni, do shkoj apo s'do shkoj varet për juve deputetëve. A mund ndikoj edhe në krijimin e një ambienti pak më ndryshe, do të destabilizim, deskalim situatës? Ja, nuk e besoj që do të jenë të situatë, sepse edhe deputetët, edhe qytetarët janë ngopë me këtë elementet që ne kemi trashëgu nga qeveria kalume, po besoj që shumë shpejt do të cilët në parlament dhe do ta merr epilogun e vetë, pozitiv apo negativ, varet nga çdo deputet. Tash është përgjegjësia e deputetëve se do të vendosin se çka do të ndodhë me demarkacion. Po ajo që është më rëndësi, nëse me të vërtet ka dyshime për demarkacion, edhe 1%, siç ka thënë një bashkëpartiak jam, 99% do të më koj bindën që është mirë për me votu. Në këtë marrëveshje unë besoj që ka dyshime të mëdha, si të deputet, si të qytetarët, edhe besoj që shumë shpejt do ta merr edhe përgjigjen për këtë çështje. Nisma ju do ta votoni apo në këtë variant do thotë nuk do ta votoni? Ne qëndrimin tonë kemi pas qysh nga mandati i kaluar, është i njëjti qëndrim, do të jetë i njëjti prap, dhe besoj që ditën që do të vjen në parlament po të njëjtin qëndrim e kemi siç e kemi pas deri më tashti. Po ju zoti Xhelili, dhe sa ndikon kjo pikërisht në ftofjen e raportit, a mund ndikojnë realisht mas deklaratave kuptohet edhe të njerëzve të politik bërjes, po edhe njerëz të fuqishëm të ambasadave tuaj? Fillimisht unë jam të i prit edhe produktin përfundimtar të raportit Komisionit 3 që dhe ne ka emru kryeministri. Unë kom qenë bukur njoftum prej dëshires time dhe prej frikës time se mos do të gaboj për votimin pro ose kundër atij komisioni. Me gjitha ato fakte dhe argumentet që i kom analizu edhe i kom shoshit, deri tash ende nuk jam i bindun që puna e komisionit kalum ka qenë jo e drejt, po thell jam i bindun që nashta për shkak mos kohës ose për shkak kauzave që janë kryu në periudhë caktuar disa individëve, tash faktikisht do të janë viktime e kauzave ose pseudo kauzave që janë kryu. Unë shpresoj që nëse nuk ka ndonjë argument do me thonë se do të mbind ndryshe, unë edhe Partia e Demokratike e Kosovës, me gjitha këto që janë prezantuesit dona reale prej komisionit kalum, na do të votojmë demarkacionin. Janë dona që janë shoshit dhe janë determinuese prej vendimeve politike për shpalljen e shtetit Kosovës, paraprakisht të ndjek edhe vendimet e territorit të shkrajinës autonome socialiste të Kosovës, deri te metodologjia që sot është e pranueshme dhe përcaktuar
se metodologji se ç'është përcaktohen ndarjet e shteteve që kanë dalë prej ish Jugosllavisë dhe nuk kam asnjë dilemë që ai komision ka kryer një punë të çmueshme, një punë me vlerë, edhe që sipërfaqja e Republikës së Kosovës është ajo që ka qenë dhe do të jetë ajo që ka qenë edhe më herët. Po punon qeveria mirë, jeni pjesë e qeverisë tash, besoj që edhe nuk e kritikon shumë, a? Jo, ne këto është puna me kritiku, duhet ta kritikojmë pa më parasysh që jemi pjesë e qeverisë, ne jemi pjesë të Parlamentit të Kosovës, e cila mbikëqyrë edhe qeverinë, edhe duhet të jemi edhe shpesh them që ne duhet të jemi edhe më kritik për të pas sukses kjo qeveri. Besoj që deri më tash me disa veprime të cilat i ka marrë dot Haradinaj, ka filluar një qasje të re të qeverisës në vend. Besoj që shumë shpejt do të kemi edhe vendime të tjera të cilat do të jenë në shërbim të qytetarëve. Deri më tash ne nuk do të jemi kur të kënaqur, sepse pa qenë qytetarët të kënaqur edhe ne s'mund të jemi të kënaqur, po ajo që po shifet ka ndryshuar dinamika e qeverisë ose dinamika e punës së qeverisë. Haradinaj ka kur krahasohesh me qeverinë Mustafa. Zoti Xhelili, edhe ju jeni pjesë e qeverisë, megjithatë do thotë në këtë aspekt si e shihni këtë punë e qeverisë dhe demarkacioni. Kuptohet edhe shumë procese tjera që e presin Kosovën, një fjalë bisedimit, është asociacioni, shumë gjëra. Është në hapa në orientim të qelluar këtë qeveri apo ka lëshime, lutem? Unë besoj te kjo qeveri, besoj që vullneti politik fillimisht i treguam prej kryeministrit për më marrë me problemet serioze të shtetit, edhe programi i qeverisë ku i ka identifikuar prioritetet për 4 vjeçarin e ardhshëm janë determinuese për mu zhvillu më të tjera ato projekte dhe Kosova me shku përpara. Kemi një ngecje kohore, faktikisht vendnumëru në periudhë kohore. Unë shpresoj që buxheti edhe angazhimi bashkë me vullnetin e kryeministrit edhe qeverisë do të janë determinuese që na të lëvizum edhe në proces liberalizimit edhe në proces përmbushjes të obligimeve kontraktale që kanë dalë për marrëveshje stabilizim asociimit. Shteti jonë ka fuqi për me shku më atje. Demarkacionja do të jetë determinuese ajo në atë relacion varet prej kryeministrit, varet prej kryeministrit se ç'është do të çaset produktit të punës të demarkacionit, po me vetë faktin që me vendim të qeverisë që aje drejton e ka prunë KUVEND, unë e kum kuptu si në përkraje për marrëveshjen për demarkacionin, sidoqoftë nuk mund me parashiku se çdo ndodh kur ai faktikisht është ndur ti edhe të partisë ti për mu përcaktu pro ose kundër demarkacionit. Në qovë se përcaktimi kundër demarkacionit qëndron, atëherë Kosova do të ka një ngecje bukur të kësume edhe ashtë lohatja e besueshmërisë faktorit ndërkombëtar për aftësitë menaxhuese dhe për vendimarrje të institucioneve tona shtetërore është evidente dhe në qovë se ajo lohatja dhe thellohet më atje, atëherë është një pikpyetje e madhe çka do të bën Kosova në periudhën e ardhshme. Unë besoj në peshën e përgjegjësisë për armërinë e qytetarëve të Kosovës, edhe të kryeministri edhe të partitë që janë në koalicion, edhe do të na mundsojnë që me pas lëvizje të lirë që qytetarët tonë, posaçërisht rinia jonë me pas në qasje të shkollimit, të pajisja me njohuri, të punësimi, të krijimi raporteve kontraktuale edhe në biznes, po edhe do të një porosi edhe një mesazh i qartë për investitorët e huaj që mundin me ardhë dhe me investu në Kosovë. Na këna qenë në këtë kohë faktikisht në farë mënyrë edhe të izolum, është mjerim kur ishe rradhët atë gjata para ambasadave, kur apo së dje më duket ambasadori i Zvicrës tha që janë dikon nga 65.000 kërkesa për vizë vetëm në Zvicër, po merre me men për shtetet dhe ambasadet tjera. Na kemë obligim edhe përgjithësi ndaj armërisë shtetërorëve tonë. Mirë, zoti Xhelili, falenderoj shumë. Zoti Shala, falenderoj shumë. Ishte kjo. Faleminderit për ftesën. Televizionistët e nderuar, ishte edhe kjo për sonte. Miru pafshim herave tjera.